A nuk kam një pyetje. Kam dëgjuar kryeministrin që thotë, 1. Ktheuni refugjat, ndërtoni bujtina, do t'ju jap 5.000 euro. 2. Do të hap akademi çobanësh. 3. Do të ndihmoj me me stane të thjeshta çobanët. Të 3 këto deklarata do t'i dëgjoni në emision. Ne do t'ju japim 5.000 euro. Çdo djali dhe vajze, çdo burri dhe gruaja që janë në emigracion dhe që duan të hapin shtëpinë e vjetër të gjyshit të babës për ta kthyer në i bujtin. Kush ngul hu për të bërë një stan, po e nguli pa leje, duhet me shku me kap me i thënë çat do vlla të vazhdosh ngulësh e ca të tjerë që të rish këtu. Jo të shkosh ta kapësh dhe thuash pse po e ngul pa leje. Ne në 2018 kemi filluar një projekt ku të mbështesnim stane, ndërtimin e një infrastrukture të thjesht me shumë pak financim që i duhet barimve në stane. Do incentivojmë të rinj, do shkojmë t'i gjejmë, do bëjmë një akademi për ta. Ti futu në këtë profesion, baj, dhe ne do të subvencionojmë për këtë gjë, jo për krerë, thjesht për faktin që ti e mban tufën. Kemi këtë qëndrim të dikurshëm dhe këtë qëndrim të ri, panelet. Po, të vend panelet, ajo nuk e di se ku di që çobanët nuk e di si duja, për çfarë duja ato 5.000 euro për t'i investu, se unë kam pap një fjalë ku kam vu panele diellore që i myllin, i rrethekojnë dhe nuk lajnë, jo me investu, po edhe me i pa konflikt me i mu afru afër, nuk lajnë me kalu. Pra se rrethohen ato me tela? Logikisht po, kështu ka kam pa unë, përgjithësi janë rrethekuar me tela. Këtu po i rrethekojnë me tela, jo që nuk ka me dhënë as për bujësi, as për blegtëri, dhe as me hap akademi çobanësh. Po këto janë lojna, këto janë premtime falso, një qeverie. Me këtë vendimarrje, a do kthehen djemtë e Gjoricës? Po hikin, po e shkatro komplet. Këtu do kthehet çaj si do investoj. Ato 2-3 vetëve që ka bon ajo, po që e ka bon me ne, ato do rrinë, që do marrin intereset e veta. Pa i mund të thotë që do punsoj nga fshati? Po kjo është një gënjeshtër e pa pame se ato panelet nuk kanë nevojë për punëtor. Ato thjesht kanë nevojë për 1-2-3 kamera që i kontrollojnë vetë njerëzit edhe nuk ka asnjë lloj gjëje. Thjesht do ketë shkatrim edhe asnjë gjë tjetër. Gjithë fshatarët pra ju nuk përfitoni asgjë. Ne humim. Se kush e marr një lop, shumica nuk kanë tokë. Ky ka 300 metra, ky ka një lop e disa berratin të shtëpi. Po. Përderisa ky nuk do dalë, paktën mas 6 majt, po të vishë të mas 6 majt, tu do e shifshë plot. Mund të kishe 20-30 klop, paktën 20-30 klop. Po. Dhe mund të kishe 4-500 dele që do ishin tu fshu dhe i gjelbërim super, po të vishë me 6 majt. Ose ktheu me 6 majt. Mas 6 majt. Do i gjejmë festën tuaj, do i gjejmë festën e Gjoricës. Do gjesh edhe trit. Grumull mund të vesh 20 makina këtu me çatri që dalin, kërcejnë, bëni diçka, vjen se të investojnë, të pastrojnë, të rregullojnë, të vënë pak rregull, po këto po e zaptojnë. Këto po e grabisin. Përveç rrugës dhe ujësjellësit që e dim që janë bërë në fshatin tuaj. Në këto 30 vite demokraci, çfarë është bërë për Gjoricën? Asgjë. Pra një ai ujësjellës që pati atë problemi nuk është funksional tamam. Nuk është, vazhdon mos jetë. Jo. Ajo që ka denoncuar Limani këtu para 2 vjetësh, vazhdon të jetë problem. Është problem. Fatkeqësisht është problem. Rruga hapet një rrugë, bën një kanal me një lagje e myllin, me një lagje se myllin. Është turp, faqe. Nëse jeni me fat që e keni atë rrugën, se ka fshatra që s'ka fare. S'ka fare, jam shumë dakord. Tu po e zaptuan këtë vend, tu ka marr fund. Edhe që ato 10-15 vet që majnë një lop, majnë 200 dele, kush ka se jo gjithë, mos ta kanë ka shumë. Mund këtë një lop e marr shtëpi. Ti vetë çfarë do bësh? Bëjmë konkret. Ti vetë me çfarë jeton? Po më shatlep më jetojnë unë. Edhe ti me atë lop. Vi bish lop më jetojmë në. Pra po mor ti s'ke ku ta çosh lop. Da presësh mes. Iku. Faleminderit.